ftuara e radhës në fakt është një personazh që ka guxuar që në fillimet e karrierës së saj duke u bërë pjesë e një ambienti që i përkiste tërësisht meshkujve, pikërisht futbollit. Por sot pas 10 viteve eksperiencë ajo mund të përballet fare mirë me meshkujt e tjerë si nga ana profesionale, po ashtu edhe nga dihet që ka mbi futbollin. Sot në fakt do të kem të ftuar Ilda Belerin, e cila përveç se një gazetare shumë e mirë sportive, është edhe një prej femrave më seksi në Shqipëri. E kemi parë në spote publicitare si imazhe digital me bikini apo edhe në një spot tjetër për Shën Valentinin, ku e kemi parë një femër super sensuale. Në fakt edhe sot ajo duket që është njeriu i sfidave dhe do të përballet me një sfidë akoma më të vështirë. Jo vetëm do të fluturoj, por era sot siç e shihni është më e fortë se ditët e tjera. Do të shohim a do të mundet Ilda Beleri sot të fluturojë me djemt e aeronautikës shqiptare. Unë po e shoh tani tek ku afrohet edhe Ilda. Si shkoj rruga? Ju përkoj falje, gjithë në rast parë, po makina ime zakonisht nuk është kaq. Është e zez pisk, po nuk e di pse këto rrugët shqiptare ta bën sa po ti e lan, 2 orë kalojnë. Jo, kjo ky duket si një shi i imët në fakt. Duket si një shi i imët. Të ka bën një shi rrugës? Nuk e di, ka rënë natën, ndoshta. Do ketë rënë natën. Në fakt makinën e mbaj shumë pastër. Kushtet e motit nuk i ke shumë të mira, edhe sot po frym shumë erë, po ne do ikim gjithsesi lart. Që ta shohim lart pastaj nëse era do na pushoj edhe ti të provosh këtë gjë që gjithsesi ti e ke me frikë fluturimin, po unë mendoj që deri në fund do ta mbush mendja. Gjatë kohës do flasë pak. Do flasim patjetër që do flasim. Për këtë lloj hedhje. Edhe ku diet ta zbulojmë. Mirë, meqense makinën tënde e ke pistë, hajde ikim te makina ime tani. E ke më të pastër. E kam më të pastër, po. Shumë herë të them të drejtën, pavarësisht se pak, megjithatë unë sot jam bërë gati. Gjatë gjithë këtyre ditëve kemi parë që koha ndryshon shumë. Ilda, më thej që ishe me pushime në Greqi. Gjithë verën e kalon me pushime? Se në fakt gjithë njerëzit shohin gjatë gjithë verës foto shumë bukura nga ti postuara me rroba banjo që kam përshtypje shumë njerëz duan të ti shohin këto foto dhe mezi pritin për ti poston foto të tilla. Duke qenë se bash super sport, kështu që ti je shumë mirë që ne gjatë gjithë vitit punojmë shumë. Po. Edhe për të thënë vërtetën, pushimet i kanë shumë të shtrenjta, edhe mezi pres mezi pres momentin ku do të iki dhe do të relaksohem totalisht. Gjithë mendojnë që unë pushimet i bëj paksa të çmendura, po nuk është e vërtet, sepse mua gjatë pushimeve më pëlqen të relaksohem shumë. Po, nuk shkon kështu nëpër parti, nëpër gjira. Marr një libër e lexoj, domethënë nuk është se jam anti parti, një herë në 2-3 ditë mund të shkoj, mund të qelloj që shkoj nëpër lokale të pi diçka apo në parti, po përgjithsisht i pres ato ditë që të rit relaksohem, të kaloj disa ditë me familjen time, me personat e mi të dashur, që jenë më shumë zgjohem me familjen apo me shoqërinë. Kur të dua unë. Po, me shoqërinë sigurisht që janë të bukura. E bëri prapë të ripet. Mos tregoni gjë. Po si mund të rri njeriu në flet dot kështu? Jo, nuk flet dot. Ai vërtet është të bëngon kjo për të folur. Unë jam, po të tregoj një sekret tjetër, jam mbi 90. Nuk më lejo ta vëripin. Po, dhe kjo është qëndron. Po thoja që me shoqërinë sigurisht që pushimet janë shumë të bukura. Po të lodhim pak, do më thëmë duket sigur kur pushime. E kërë nga pushimet, je sigurisht e më punë. Ke nevoj prapë për pushimet. Kuri kam pushimet prapë. Shpecia të pëlqen? Shkel rregullat, je guxim shumë. Edhe me këtë specin që vën këto 30 në orë, po sovon jetë diku duke dalë nga dursi, ti rruga e shtruar dhe unë vërej që aty ku është rruga e shtruar vjet 30 në orë, po sovon mund të ecësh. Pëlqen kjo autostrada e Vlorës? Që ecet pak më shumë. E ke dhe me tabelë. Lejohet pak më shumë 110. Po që më shumë e Kosovës. A mirë. Kur ikem Prishtinë. Po edhe ngadalt nuk jam, po më pëlqen të ecë shpejt, po edhe e preferoj ta shijoj rrugën, që nuk është se në momentin që nuk është se kam për të arritur diçka, kam një takim apo diçka tjetër, eci me qetësi. Vetë ecë ndonjëherë apo gjithmonë me makinë? Të ecësh në këmbë? Apo se një fare këtë pjesë. Po me këtë vap 45 gradë. Jo, s'ke faj. Po në dimër, po në dimër ka shumë shi. Në dimër është shumë ftohtë pastaj. Po, është dhe shumë shi, s'ke faj. Okej. Nuk ecë dëgjoj. E di kush është problemi që unë dhe kur ecin këm. Nuk di të ecësh. Jo, nuk është problemi atë. Unë edhe për veten, unë nuk di të ecë në këm, nuk di nga ti bie. Problemi vetëm është që unë dhe kur më mendoj që ecim me këm,
vjen shpreha e famshme, kush t'kalon të n'kom? Dhe këtë të atëm këshu kur shkom për të parkimi. Vjen direkt shpreha, kush t'kalon të n'kom? Edhe unë të të rëmë që të marrë makinën gjithmonë. Pa, s'ke faj, nuk e faj. Hilda, gjëja më e të shmëndur që ke bërë në njerë me pushime? Po, më e të shmëndur se kjo që po tentoj të bëjt tani nuk besoj që ka patur. Kjo është më e çmendur, a? Kjo është më e çmendur, se të them vërtetën, Bora, unë i kam pak frikë tërësit. Tani po i afrojmë, besoj, a? Jo, kemi rrugë. Apo kemi akoma rrugë? Mos kujto se jemi kaq lart, jemi shumë më lart se kaq. Jemi shumë më lart se kaq? Po këtu më fillon gjithë të ftuarit, këtë ankthin e parë. Ashtu. O, sa lart që janë kapritit dhe më akoma. Po, pra, do shkojmë shumë më lart. Nuk është kjo. Duket pak si çmenduri. Është çmenduri, po Ida ti je njeriu i guximeve. Më tregu pak për fillimet e karrierës tënde. Je futur gazetari sportive në një periudhë ku femra nuk ishte. Yeah. Ishte ambient tërësisht burrash. Mhm. Ne duhet guxim shumë e madh. E jo e vërtetës për në jetë përgjithsisht shquhem për njeri i guxim shumë. Prandaj. Edhe më pëlqejnë sfidat. Pashtë fillimin e karrierës tënde, si ishte? Edhe më pëlqejnë shumë sfidat në momentin që janë të tilla, me lartësit jo, po me gazetarinë, edhe me shkollën, me çdo gjë, me televizionin, nga ana profesionale sigurisht që më pëlqejnë sfidat, po ja, kështu mbarova gazetarinë, pastaj bëra një audicion Top Channel. Mbaj mend aty lidha me sportin, se bëja edhe lajmet nga sporti. Në 2006, ka qen tani me 2017, domethënë diku te 11 vjet më përpara. Kam pas parë sport, kam qenë edhe në stadium kur ka luajtur Shqipëri, Greqia sa ishte shpallur kampione Europe në atë kohë. Edhe erdhi dhe luajti ndeshjen e parë këtu në Qemal Stafa. Edhe ishte momenti ku ne i mundëm kampionet e Evropës, ajo ka qenë ndeshja më fantastike që kam përjetuar ndonjëherë. Kam vajtur edhe në ndeshje të tjera kur kam qenë më e vogël, po aty ishte impakti i parë që unë sapo isha arritur pak, isha adolescente akoma, po që fillova ta përjetoj futbollin ashtu siç duhet. Edhe mbaj mend që me një shoqen time kam dalë në një faqe të parë të gazetës me fotografinë edhe me fytyrën e lyer kështu kuqezi komplet se te lagja e vjetër na kishin vizatuar gjithë portretet. Edhe lidhës. Sot nuk jeton dot pasport. Sot edhe kur pi kafe në mëngjesit ke dhe absolutisht gazetën ose celularin që lexon lajmet. Po tani është për pjesë jetës. Është bërë si një martesë jona 11 vjeçare, imagjinoj vetë tani si shkon. Hilda, të kthehemi te guximet e tua. Ke bërë spot si imazhi Digitalbit ku ke dalë me rroba banjo, ai spoti që unë them shpesh herë për të parë të gjitha kalonin në premium. Edhe mendon, më thon shpesh. Mendon se duhet guxim shumë i madh në ditët e sotme për dalë me bikini apo është gjë shumë normale edhe po dëgjoj, me bikini dalin të gjitha, po ti hapësh Instagramin. Megjithatë është bërë buje madhe në momentin që ti ke bërë këtë spot. Po pra, po ti shohësh Instagramin, profilet e gjithë vajzave kanë të gjitha foto me bikini, që do të thotë nuk kurse është ndonjë gjë, kurse di se çfarë dalësh me bikini, madje edhe në kohën që ne menduam të guxojmë me Digitalbin. Kishte shumë reklame që qarkullonin që vajzat ishin veshur thjesht me rrobë banjo. Nuk e di se pse mori kaq u bëka që famshme, po në... Kam përshtypjen se... Po ndoshta, ja, edhe forma të këto... Po pjesa e fundit, ku jo, që ajo bëri shumë më të mande. Kalon premium. Nësot e kësa dita ka njërë se më shkojnë Instagram që... Më thonë, po presa akoma foto për të bërë abonimin. Kaluam në premium, ku jeti? Po me guximshme ka qenë ajo në shkurt e Shën Valentinit. Dhe ishte periudha edhe që sa më kishte dalë filmi i dyti. Ishte premiera e filmit të dytë të 50 Shades of Grey, kështu që menduam që ta lidhim pak edhe me filmin për të qenë sa më pranë gjithë atmosferës së Shën Valentinit, kështu që në fillim fare e morëm kështu si një gjë, okay, më vërtet sfidë, po nuk e menduam deri në atë pikë se sa e lodhshme do ishte edhe sa e guximshme në të njëjtën kohë. Po shumë e guximshme në fakt, ishte e vështirë për ty për të luajtur. E vështirë ishte sepse e vështirë. Domethënë ne e kaluam shumë mirë për të vërtetën tani kur mlidhem me njëri tjetrin që është për shumë episode që ka ndodhur gjatë asaj mbrëmje, po gjithmonë ekrani ka të përçon një emocion ndryshe ti nëse je zoti arrin ta përçosh atë te shikuesit sepse aty ka pasur momente por shumë që kemi qenë duke qeshur. Si do duket tani? Nuk e kuptoj, si ndjesi bosh. Erë nuk po frymshon. Sigur na ra era.
Jo, nuk besoj që ka rënë era. Nuk ka rënë, shife, nuk po lëvizin shumë këta. Jo, jo, po lëviz poshtë, ama. Jo, po nëse lart frym pak, poshtë nuk frym fare. Jo, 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 jo. Në hallin e erës lart kemi, poshtë jemi në rregull. Kam përshtypjen bora që po frym. Nuk është dita ime sot. Nuk është ndonjëherë shumë e fortë. Megjithatë do konsultoj me specialistët. E kemi pas dhe personajet të tjerë që rrugës nga binte shite, kur arritëm aty u hapë ko, fjodhuruam. E ti ve faksuset të nëse. Të hyri sikletit. O kërriua një situatë shumë e që ditë. Na i lërë të të shofim së të shofim frikën e së. Tani kjo është momenti ku në pa frame, apo jo? Pa. Tek, e u shumë për asë disë... Mi kemi të gjithë njerëzit e tjerë që po nga presin. Që do të lidhin ty, do... Nuk hidhem! Do hidhesh! Erdhe deri këtu dhe mos të hidhesh? Erdhe deri këtu? Realisht është shumë bukur, po. Ata janë ata të tre. Ata të tre aty. Aty është vendi ku hidhesh? Aty është. Ajo gjyë aty që fluturon tregon në erën, sa po fryn, si po fryn, nga cili kra po fryn. Nuk jam ende gati për trist, realisht. Do bësh, do bësh, do të bëjmë gati. Tani te çunat na shpjegojnë ata tani se çfarë do ndodhi sot. Po sikoj që erë frym goxha. Mirë, këtë edhe ti që s'ke lidhje fare me fluturimin e kupton që era është shumë e fortë tani. Megjithatë ta thash që mund të qetësohet, ne kemi parë të gjitha ndryshimet e modit me personazhe të ndryshëm që kemi patur. Ne kemi bërë gjithë rrugën me shitë kur kemi ardhur këtu, kemi fluturuar dhe ka qenë një nga fluturimet më të bukura me kohën më të bukur dhe me erën ideale. Përveç emocionit që kam, po sikur që era nuk po më dimo ka shumë, po jam shumë sigur që... Një mos bëjt pak të nësikur po e vuan që po frën shumë erë. Që i qërë që po frën. Mos më thoni që s'do fluturoj. Jo, mos ja thoni këto quna. Ka ardhur e përgatitur. Sot që unë vendosa të hidhem. Ja kam mbushur mendjen gjithë rrugës që sot Ilda do fluturoj. Ilda, mirë se erdhi një. Hajde Ilda të në, hajde. Bo pjesë të grupin. Mirë se të gjitha. Mirë se në erdhe. Jam shumë. Go vjetë e grupit. Nuk ishte ditë më dyrë. Apo si ishte momentim. Si jeni? Mirë se erdhe. Mirë. Të ja pak dorën se këtë profesion nuk e bënda së do kusë, realisht. Do me thënë, urive të lërë të ti i e brapa. Se vërtet që është një... Vërtet ju falë të ajsi, po duhet zemër shumë e forë që ta bësh të gjë. Unë dikur kam patur zemër të fortë. Po ne në fakt ishim përgatitur. Tani për qenë sinqert, Ilda. Ja fluturoja. E kuptova pra po. Po tani unë po shoh që po gëzon shumë që po flen erë. Jo, era do bjer. Po duhet të qetësohet. Po bjer. Duhet të ikë gëzim nëse. Do të thënë mund të presim pak këtu atje, nuk po. Po, ta presim pak edhe në momentin që do bjer era ne kemi mundësi fluturimi. Ndoshta unë dua erën, unë dua erën. Ndoshta brenda gjysmë ore mund të fluturojmë. Po. E ti do e provojmë. Mund vish deri këtu. Nuk besoj, se pas e... Seriozisht e ke? Deri këtu edhe s'do fluturosh? E dua shumë jetën. Edhe ne e dua. Edhe ne e dua. Edhe ne e dua erën, e dua dhe jetën. U kam një fëmijë. U kam një fëmijë, dua këmë më shumë. Atë në pak testamenti? Në fakt, edhe unë e gënjeva pak i dërë një tash, do vish deri aty dhe nëse nuk do, okej, nuk e bëjmë. Por nuk mund të të lëtë t'i kësh kështu, pa e provuar këtë që. Po se bërë sot... Ja! Po se kontajnë. Po se bërë sot nuk do e bërë shkur. Ta shi si do t'merë e lartësën të, po të thoja që do i dhe pa tjetër. Kemi një lartësi o shumë madhe. Realisht, unë nuk hidhem sot. Tani nuk hidhesh kur apo sot? Unë kam shumë frikë. Nuk hidhesh kur apo sot? Tre pilotë këtu. Ju betojmë nuk hidhem dot. Po ti mos u hidh, ti fluturo. Tre pilotë, ore, tre pilotë. Tre pilotë, unë, shifit gjithë ta qunat që pra në gjirojnë. Gjithë stafi tjetër e ndi. Jemi gjithë ta njerës që nasodhe kotë. Tani keni seriosisht të dhe? Po, seriosisht të shë. Tani ishte seriosisht. Hajde ma afer ta shofësht. Nuk besoj që era të bjerë. Do bjerë, do bjerë.
Dhe unë ta thash, ne djenë arashi. Hajte me mua ta sos. Jo, jo. Unë e thash, ti e një nga gocat që dua më shumë në sport. Nuk të hedha shumë. Ja, që sa pamje e bukur është. Po pra po, pamja është fantastike. Dhe do të thëmë vrapi fillon nga aty lartë. A vrapi fillon që aty? Nga aty lartë. Dhe duke vrapuar është hapur ajo ndërkohë. Se gjithë problemi Ildës ishte ç'a bëjmë neve? Hidhemi një herë pastaj na hapet. Jo, jo, jo. Ne hapim. Do të ishte pjesa e botit. Të krijohet ajo zbrastia, e ke parasysh dhe. Derisa të kesh arritë aty. Sa hapet ajo pastaj ti ke marr fund si njëri. Ti nuk të prekin këmbë. Çon është një plan tu detesh sa bukur, sa afër. Ja, ulu një shif më shumë. E di ti duhet si ato kalamajt e dentistit që i thon dhe japin një çokoladë dhe thon, dhe jo se do ta mbush të të mballën, po ki kujdes se ose i vjen ato televizora. Po, u jam të rëndar ta kam dorë. Pse zbathur? Tare, dhe më shumë fri. Unë e kam hedhje, e fëtë të ri. Në ullë është ajo, pasaj. Tash se sot do këtë. Gati! Kësë e kam të mirë. Gati, gati, hajde. Hajde. Do jetë për moment në parë i pozicion me ty. Do në ti gjithë mund të shokës për para. Okej? Ha moj ti se të një gjë e kiqe. Do jemi lidhë me velën, do vrej velën. Gjasme pra. Gjasme. Kam velën, s'kam velën ato ma. S'ke, pra. Vedëm ka, që hajde? Po i vram poçkën. Ecë. Ecë, nuk të le, unë të le, të rëzosh. Ecë. Se, me sapë. Ok, liro, liro. Liro, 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 liro. Tu të bëmë atë pra, këtu të bëmë këtë në. Liro, që të bëmë dhe? Jemi gati! O, Genci! Êshtë në regu? Opa, gati, gati. Jemi gati, përsa... I da se po vëj jetën time në rrezik këtu me këto insekte. Po marr vesh, po vëm gjasme, s'u po hidhemi apo do hidhemi? Do hidhemi moj. Si do hidhemi me këtë erë? Po sa të hapen velat? I da. Nuk ka problem. Qetësohet ne të përmendur. Ne do të bëjmë tare ku do, po sa nuk do të fëtoj. Ishte shaka, ishte shaka, nuk do të fëtoj. Tashu po. Tashu po. Bravo Ilda! Unë jam duke fëtuar. Tani, Ilda, tani. Oke, gjithsesi Ilda të të vesh është bluzën e kujtimtarëve e meriton se erdhe deri këtu, pavarësisht se kushtet e motit ishin të pamundura. Unë kam fluturuar, po ju nuk e ndjet. Ilda Najer ishte. Mos të shqetësoni se do keni pamje nga unë duket, nga ndonjë avion ndoshta. Po. Përshëndetje gjithëve, unë jam në Llogara, ku do të takoj personazhin e radhës, i cili sigurisht që është guximtar. Në fakt, studimet i ka mbaruar për pikturë, por ne e njohim shumë si aktor. Ka patur role shumë të bukura, vërtet, ka bërë edhe shumë imitime në spektaklin e humorit në Portokalli dhe sigurisht që ka fituar simpatinë e të gjithë publikut. Unë sot kam kënaqësinë që në fluturim të jem me vetëm një sekondë se policia. Ripin e kam, okej. Si jeni? Si jeni? Policia e shtetit, mirë dita. Mirë dita. Ishe duke dhënë makinës me celular në dorë, me telefon në dorë? Jo, s'kam celular. Që s'ke celular? Pa ato aty paja, që janë ato? Janë kamera. Si kamera? Më më prego kamera? Po kamera. Jo është kamera, ato janë celular. Si që këtë patente i që këllinë?
Leqa? Patent Leqa Kurimi. Kshu i thoni? U koqe që ke viti koqe? Bora. Bora? Po. Ke nga tru stil Bora. Dekord? Patent Leqa Kurimi t'i qime t'i jash. Ku po shkoj bërë? Po në Logara. Me vërte? Po. Në vërte, nuk vërte shumë? Po, do më të rojë, nuk i dhe. Do më e shumë? E. Zot dhe gjo, fërësë. Do të të rojë? Po. Po do vish me mua dhe makinë. Po do vi me e mërë. Sa kini dhe në bari, ose dhe në miliare? Ose di, di në quna ta to, gjëra. Klasi me quna të jarkë. Mirë, do më është dhe më të lutëm, se se s'kom, jam kom. Po, këshu me thënë drejtën, ja. Se? Se shë bukët? Ja. Ja, jam me makinë sportive. Zhvishu. Do zhveshe? Zhvishu. Dur! Ke nevoj për ndim? Ja, ja. Nësë në zhvesh, kryeja ime të zhvesh. Igim. Ej, Flori! Bora, tje. Mirë? Mirë, mirë. Ndaloj një policë. Orte? Pa. Ndaloj. Mos më thuaj që në ishte njëri me vetla trashe, një... A. Edhe mund ka në lupë gjatë. Ikim? Ikim. Je gati? Gati. Në në duar të sigur, ta besoj se je shumë rehat me mua. Po, kam grën halvë, kështu që jemi në rrëmë. Halva hatë para, apo është për mbrapa? Halva hatë mbrapa, zakonisht, po nuk është kështë ashtë para. E, sa ke rizikuar, Flori, sa i është dashur mami tënë të bëj halvë? Mami im bërë shumë shpesh halvë për mua, po. Po? Ku doj që ikën, do më thëmë i thëmë do ikë këtu. E bën gati. E bën gati që për para, pa ndodhë gjë. E bën gati. Hajt, keqen mamë. Ma dje ka marrë qik me vetë në bagaj. Ta kesh. Ta kemi. Ma hamë edhe në fluturin. E hamë dhe në ajer. Ka marrë dhe një tavolin të vogët, që ta vejmë atë mos bëjmë pisë bje. Thërmijat. E, për gjitha taj që nuk e di, në fakt, Flori është shumë tip sportiv edhe i pëlqejnë këto sportet ekstreme, të thëmë. Po, ose... Nuk janë shumë ekstreme, se njerëzit i quajnë si gjëra pra të mërshme. Pra ta që se kanë qef sportin, këto budalliqet. Po, këto budalliqet. Se dhe mua më kanë thënë që jam me të shmëndur, shë bëjtë e mision. Po, ne jemi gjithë shmëndur, në fakt. Ta shi po shkujnë marim dozën tonë të ilacit, që nga bënd të rinë qetë për i farkohë. Po. Flori, të flasim pak për fëmirin të ndë, qa fëmije ke që? Unë kam qenë fëmi shumë i urqë në shpi dhe shumë i prapt të jashtë. Po? Po. Po në shpi pëse ishe i urqë? Se kisha motrën shumë të prapt që... Në shpi? Në shpi, po. Bëjë gjdoj gjë që donë të ajo, kishe ca teknika shumë të sofistikuara që nuk ja dilje dot. Që ishe? Që dhe gjithë drunën e haja unë, më pak fjallë. Dhe i pjëtësojshin dëshirat vetëm motrës. Kurse jash, pas ta isha tip vetëm që dojat vrapoja, vetëm dojat hidhësh, atë kërceja, të luaja. Që është gabimi më i madh që ke bërë? Gabimi më i madh? Kam qenë të umyti e ndurës. Po? Po, e saj kisha mësuar notin, thash dhe kaloj njëra të bregun e parë, të bregun e dytë me not. U kryun ca vorbulla këshu të qia, u lodha shumë, edhe pasha të lullit të famshme. Thonë njerëzit që kur në bytë shëfë ato lullet. Shëfë ato lullet e bukura. Edhe shqyqyr preka në fund. Dhe kur preka në fund, pastaj u përmënda. Edhe fillova me kërcim, si ka ngurë, dresa dole nga ujtë. Ky është gabime me i madhë që kam bëdë, që besova shumë ke vetja. Guxim ke patur, do më të në që i vogël për të bërë kështu gjëra. Guxim budalesh, më? Guximin në fakt është për budalesh? Po pra se ne jemi budalej, ne jemi të shmëndur, po pra, po pra, ne jemi shmëndur, për ndërë. Këtëm të budalej. Pa ata që gudzojnë kanë ëndra, dhe ata që ëndërojnë i bënë ëndrat realitet. Po, sa e bukur. Dhe le, se folja të ashi. Si ke folja të ashi. Lutëm up ground, ta gëdhëm këne i pish. Flori, po, sot që je aktor, se studimet i ke mbaruar për pikturë. Për pikturë, po. Je piktor, në fakt. I am a painter. Profesion, tamam. I am a painter, po. Si u gjënë të në aktrim? Po, që kalla ma duke bërë shumë, duke qenë shumë i lëvizshëm, isha i lëvizshëm dhe nga goja, kisha qef shumë tallesha me shokët, me shoqet, imitoja të gjithë, pa diskutim. Edhe, normalisht kjo gjë në familje,
është kështu që ose është turp, no? Nuk është gjë e bukur ti shkaragjos, është gjë shumë tuar. Në të jesh serioz. Po, ka një gjë të keqe që unë jam se është karagjos. S'është mirë, s'është si gjithë tjerët. Edhe po ajo zhvillohet bashkarisht me moshën, fillon bën më shumë imitime, fillon i kap gjithë karakteret. Dhe erdhi një pikë që shokët e mi të klasë menduan që unë vërtet mund t'ja dilja të isha aktor në Portokalli. Portokalli e se kishe fituar, sa kishe filluar. Edhe më tha nike provoj, thëshme, jo, më të shlive kam unë jam piktor që punë kam unë, ata ta e me shkohë për atë punë. Se unë këshu bëgalate, thëshme, ati është tjetër gjë, ik provoj. Një nga këta është dhe Edi, që e përshëndes Edi, që punon këtë digital, këtë grafika. Edhe e provova, fitova, nuk më besoj fillim. Me Edi Ramën, po. Mbajmën. Nuk mbesoj në fillim, thoja do jeti gjë kalimtare, do jeti një gjë që do zgjasi shumë pak. Pastaj fillova të shija atë bukurinë të bërit qeshurin njerëzit, gëzimet në fytyrat e tyre, ishte një gjë që t'jep një lloj kënaqësie shumë veçantë. Kur ti arrit të bëhet lumtur ata, qoftë edhe për pak minuta. Dhe ishte një lloj magjie që thoje, "Oj, unë dua ta bëj këtë, dua ta bëj prapë her pas here." Mund quhet edhe kjo një tip sfide ti e njëri që pëlqejnë sfidat edhe në atë moment sfidon po prap veten. Dua të bëj për qeshur gjithmonë më shumë. Është një sfidë e parreshtur me veten, sepse ti duhet të përmirësohesh nga java në javë. Njerëzit vinë për të qeshur më shumë se çka kanë qeshur javën që vjen. Kështu që është një lloj sporti dhe ky, shumë adrenalin, sepse koha është shumë e kufizuar, në atë kohë ti duhet të japësh maksimumin tat. Si 100 metrash. Po mendon se një veten, mendon se një limitet e tua? Ja, absolutisht. Limitet njëherë duke shkuar afër, duke dhënë dorën, si e mirë, unë jam limiti, unë jam Flori. Do më kalon të limitit? Jo. Gjithmonë je duke provuar, të bëjë një gjë më shumë, dhe një gjë më shumë. Hap pas hap, edhe pak, po gjithmonë kam qejf, të gjithë kemi qejf të shtyjmë kufit tan, të zgjerojmë, të çojmë sa më larg, në mënyrë që të kemi sa më shumë vend veprimi. Dhe kjo është e bukur, që ti shkosh afër atij briskut, atij tehut. E të tush kash, deri këtu. Më mirë, ti e keni sot me pikturën, marrëdhënien me artin, po themin, pastaj ishte aktrimin, ndërkohë që sot edhe shkruani edhe skenarist. Po, më bën... Qa është ajo që të pëlqen më shumë, që të shijon më shumë? Është ajo bota, kur futesh aty me laptopin që shkruan, është ajo bota, hynë ato botën e personazhit, edhe si e më vetja. Duhet me ndosh si ai. Duhet me ndosh si ai, duhet silesh si ai. Në një herë e gjej vetën që flas me vete, kështu. Sepse përpiqem ta shoh nga brenda jashtë se si del ajo që kam në kokë. Edhe kjo është një nga pjesët më të bukura të punës time, sepse ne duke qenë se i shkruajmë vet, jemi, si të thosh, vet Zot, vet shkop në një far kuptimi, por edhe vet të Zotit ose jo për të ardhmen tonë, për suksesin ose dështimin tonë. Publiku është një publik që do dhe ka shumë nevojë të qeshi. Nga ana tjetër është një publik që nuk të fal, një herë, dy herë, pastaj nuk bën më, thot ky. Dhe këto janë ato sfidat që e bëjnë të bukur dhe japin adrenalin punës. Si kanë lindur personazhet që ke ti më të njohur, se ti ke luajtur shumë role në fakt, po Edi Rama, Edi ka lindur. Polici ka qenë një përzierje midis Budallallikut tim dhe një personazhi, një miku ton që është nga Veriu, që është shumë i sert, shumë është akullnaj, do më thëmë. Edhe i kam përzirë të dy e Budallikun tim dhe karakterin e ftohtë edhe të ashpër të ati, që ka dalë polici, pastaj u bën gati 11 vjetë që polici është skena, ai është zbotur normalisht, nuk fletë më si fillim që arishe, nuk fletë më arishe. Ndërkohë ka qenë edhe Isuf Metalla, një tjetër. Isufi është i kolegu joni punës, Mondi. Isufi në bëjmë në fakt të shumë, se shia shumë atë kohë unë jepja motin. Po, kemi që kolegë në të shërët kohë. Provonim dhe në adrenalinën e bubullimave, rëfeve, stuhive. Unë ti dhe Luana ishim. Po, ma ditë po të bëjmë një këshu, po të regoj një gjë ke Isufi që... Ishe e ditë duke dhe makines, u e bonjoni me gjata, edhe i thash gazun, hecë, hecë, prapë, au. Gup gazun, hecë, hecë, prapë, i tap kraun, kalovla. Skalote, fë prap. Një dal nga makina, qa kella, shohu një që bubullime, të rarë rofe. Profesionist tjetëri, profesionist. E mërë të vesh. Profesionist. Bona aksident për plasa në makinë, po pëse për plasa? Po pash e shile i dhash gazu, e ishe qenë kryq farmacie.
Po për ty, cili ka qenë roli yt i preferuar? Apo të gjithë i ke njësoj? Janë të gjithë të dashur për mua. I ke kështu si fëmijët e tu? Janë të ndryshëm, po, janë të gjithë të ndryshëm dhe janë të gjithë gallatka jo pjesa e vet. Dhe prandaj janë të bukur se ndryshëm, po të ishin të njëjtë, do thoja për shkakun ky. Po me Kolën që kam luajtur më gjatë, është një personazh që më jep shumë kënaqësi, sepse jam shumë i çliruar. Se po ti bëj ato gjëra si Flor, do thon ky është butalla. Po ti je justifikuar me. Po, po ti bësh si Kola. Sepse unë mendoj kështu, po, kështu është personazhi. Unë mendoj kështu, po, kështu. Flori, sa herë ke fluturuar? A 2-3 herë se më kam përshtypjen se 2. Të pëlqen? Më pëlqen është masë shumë. Kemë mundësi i hidhem javë për javë. Dhe dohet bëjë emisionit tim, do me thënë. Jo, do të ati hidhesh javë për javë. Unë hidhem... Një 20 herë jam hedhë. Ti më ke kalu, bravo qo. Një 20 herë. Bravo qo. Orë fluturim i kam sa të duash. Po. Ti edhe pak dhe mërë patentën si pilote. Po, do më bëjnë qunat pilota. Arritëm, Florin. Arritëm. Frik hiqë, me zdi po pretë që fluturim. Ja, Florin, po kur të rriten fëmijët e tuve do duan pastaj që të fluturojnë apo të bëjnë këto sportet që ti ke që e bëjnë dalosh apo? Jo, as pak, për kundër. Nuk do kesh merak? Merak, tash unë s'do le të hidhem vetëm, se unë s'jam hodh vetëm, po. Por nuk do të bëj përshtypje kjo. Jo, përkundrazi do. Do kënaqem shumë që ose ata do duan të bëjnë më shumë bëjnë jetë sportive sesa jetë sedentare nëpër lokale, nëpër klube siç bëri mia. Në Sabur këtu si në Santorini. Gjadiki, suflaki. Sot kemi Gjonin, Gencen dhe Artionin. Ti këtë do të zgjedhësh? Po, po shkoj me Gencin, me që Artion është qik peshe madhe. Se edhe, në fakt do zgjidhi Artionin? Do zgjidhi Artionin, po të dy bashkë bëjmë, shkojmë ke pesha maksimale. Kam frikë se po këputën telat, telat e mi do këputën. Artioni do vazhdoj. Hajde ikim të qunat, ne? Artion, si e? Ua, përshëndetje! Puna mbarë! E, me Florin oke, okay, jemi shumë të qetë, se Flori ka fluturuar edhe herë tira, kështu që e ka paka shumë idenë se qa do ndodhi, por... A bëmi gati, ma? Të kapi ankthim tuk e. Jo, jo. Këtë të dhoni gjumë, s'ka gjë ndo rizjot, pa me. Mos më zë gjumë. O, Floria, keni qik idenë se si, si jepet parashutës? Po, kur e të rejsh djathës prej djathës, kur e të rejsh majtës prej majtës, po e të rohoj që këshu rrim ven. Po e të rohoj që me të dyja rrim ven. Po për të rohoj që të dyja ato? Po, pas e për të qove duhet para e të mrapsh. Po për spirale? Për spirale vetëm i kram duke. Një krap, po, bravo. Një krap, e sa e vab krap tjetër. Pilotin e Flori Genci që ka pas të gjerit. Vetëm i krap. I gjoj ishte. Oke, jemi gati. Hajde përmi gati. Bravo! Together the both. Ky moment e ke thirrë nisën. Ato. Pa dinë, pa dinë të kanë edhe Toyota, një Toyota. Pa kia dhe pa dhe a, a, 3, 4, 2, bëll, bulqiza, librazdi. Mirë këtu më logarama, laj. I mërë e kosë me alëgjëm ja, me ara, po, vetëm ara fkishte. Kosë kësho nga to me kanote? Do të shumë. Gjojtë të tjerë në radio. Gjojtë të tjerë në radio. Somewhere along the lines we saw seeing eye to eye. You were staying out all night and I had enough. No, I don't wanna know where you've been and where you're going. But I know I won't be home and you'll be on your own. Who's waking up to drive you home when you're drunk and alone? Who's gonna walk you through the dark side of the moon?
është shumë bukur. Abika, Abika. Magic man. Magic. O, shënozmia që e lartë në qelë të lutë me shvëtu. Makina me targat AA339 LB Librazhdi Bologna, Davi Crown. Me sa shofu nuk pas kanë mbjella shash. Po, pas ka, jo, nuk pas. E bërë kontrole në kërat. Tu të rritë një 34 zimin gjonë këtu nga logaraja. Mirë në 32-34, frytë që kërë, po është mirë, mirë në 32-34. E ndje që të ndodhë i qka frikshme të shi. Qa ndodhë? Jo, do ndodhi në një gjë frikshme se po ecën shumë mirë çdo gjë dhe... Shikuj qike. Loj, do të flasim me radio? Flasim, apo të flasim kështu? Do të gjë më mirë me radio. Unë sa afro. Të dëgjoj, të dëgjoj! Kape bora, kape! Kape bora, kape! Kape bora, kape! Fshi komët, fshi komët, kërë ke shpia tjetërit! Ja mirë se na erdhe të ashtë që i fshive komët. E vi për frikshme në gjana e gjegur e fërë nga su? Edhe për ne frikshme ishte. Pse i këtë largë, pse i ra tani? Janë këto këthesat e logarast të shimë duket. Kur bën ato spiralit që ta di që të bitë fikët të zjojmë masit marën? Luri, topin e ka pillo! Topin e ka pillo! Qavi, i njësta, bugur e djafta! Ndërko kemi rivënje fundore! Bani frumë njërës, si shto të qako hoxha, nuk keni para asgjë akoma, tani fillon tortura! Dhe mi distyre një gjep të vëllë, shokë të ka në sjellë. Po me në Ladies and gentlemen, thank you for flying with Albanian Open, the president of the crew. Mirë flarë, si shkaj? Shumë, shumë mirë. Shumë, shumë mirë. Ishte shumë bukur, ajo kthesa, mormi kthesa, aq forcë. Dolëm nga rruga, hymë prapë më rrugit. Ishte shumë, shumë bukur. Jo, erdi njoni para. Erdi, ishte njona bërtiste, ishte njona bërtiste. Shumë bukur. Ajo spiralja ishte, duhet të vazhdojnë të dhe i qikë. Dhe të vazhdojnë të dhe i qikë. Unë jam akuma... Ja dhe Artioni. Unë baj moment që ikën dritat, aha. Po erdhëm shpejt. Ja, ti kom petë. Trafiku si ishte në ajë, mirë? Jo, mirë, s'kishte shumë. Ishte vetëm njëra që po mëson të parashutë. Lori, shumë falemderi që ishte këtu ke ne. Falemderi dhe juve. Shumë falemderi, nuk e dija të bënë kjo bluze. Ska gjë të t'avërë baby on board. Dhe të emision që javlem edhe të shumë të e qyorë.